dietra qytetar serb u të buan të dielen afër pikës kufitare në Jarinje për të protestuar. E kjo protest nuk kaloi edhe pa incidente, kjo pasi disa persona tentuan ta thyen pikën që ndan Kosovën me Serbin. E përshkallëzimi situatës sipas ministrit të punëve të brendshme, Xhelal Sveçla, u bën nga grupe ruse të cilët po përpiqen ta cenojnë sovranitetin e Kosovës. Të armatosurit e maskuar dhe të barrikaduar në rrugë, me mbështetjen edhe të qendrës së spionazhit rus që gjendet në nishtë të Serbisë, po përpiqen që ta cenojnë sovranitetin ton duke nxitur provokime agresive në mënyrë që të largojnë vëmendjen nga agresioni në Ukrainë, ku siç po shihet Putini po e humb luftën. Përfshirjen e rusëve në tensionet në veri e konfirmojnë edhe njohës të sigurisë. Këto struktura sigurisht që kanë qenë evidente edhe kanë qenë prezente edhe më herët dhe kanë bërë aktivitete të ndryshme duke rekrutuar qytetarë serbë. Për këtë Bedri Elezi kërkon nga institucionet e sigurisë në Kosovë të kenë kujdes. Një moment do të vije që ndoshta do të jetë edhe problem sanimi i situatës, e cila vetëm tani më është evidente në rajonin e fjalë. Ndërsa nga Partia Demokratike e Kosovës kërkojnë që situata në veri të shihet me seriozitet e jo përmes statuseve në Facebook. Unë konsideroj që Qeveria Republikës Kosovës nuk duhet të merret shumë me deklarata e me postime në për Facebook, por thjesht duhet të gjej zgjidhje për veriun. Vetë fakti që jemi në gjendjen ku jemi, konsideroj që Qeveria Republikës Kosovës duhet të qaset veriut me seriozitet të jashtëzakonshëm. Mirë po, sipas ministrit të brendshëm, policia e Kosovës është e aftë dhe i ka të gjitha kapacitetet e nevojshme që të përballet me këto struktura kriminale.